Jo, përshëndetje, shqipët e mia, mirë se erdhët te një video e re, ku që tash, shqipët e mia, jam ka du me fol diçka, jam ka du, shqipët e mia, me fol për GTA 6, do me thonë se e kum pa që e pash që e kish pas qit një farë video të shkurt kë Rockstari edhe kish pas thonë që GTA-ja, do me thonë GTA 6 i tashtit prej datës 25 qeshor, kanë thonë që mund është me pagu GTA-n, do me thonë me porosit me pague, edhe mundet tana mundet kur del loja që ka me dal me 19 nëntor, mund është me i thonën, kur po bënaj, kur ta porosish ti, kur ta bëjsh pagesën e lojës, dhe loja të vjen vetë aty në Steam, e kam fjalën se për kompjuter një nuk e qesin, ama mundi prej datës 25 qershor mundi me pagu GTA-jën, do me thonë me ble GTA-n, me bogati, tana që kur t'ju del GTA-ja, ju mundi lirisht me marrën edhe me instalu edhe me lujt. Më doket se çmimi, mos gabofsha, shqipët e mia, çmimi dikun mundet me kon 70 ose 80 euro, më doket çmimi ka mu kon. Që e kum pa që kjo GTA-ja, do me thonën që ka njëherë ka dash me dalë në 2025, që ku po thot këtu coming 2025, po nuk ka dalë, e kanë shty hala puna se me ndreqën a pedin ka pas të i fa problemi grafika, diçka këta e kanë regullu tana, e kanë ndreq tashtit ma nuk ka, do me thonë GTA 6 ma nuk ka shtymje, do me thonë nuk e shtyn ma GTA 6, do me thonë që atëherë me 19 nëntor del komplet loja, nuk ki nevoj me prit mua atin, se menoj shane vetë me vetë i thësha, ashta e kanë qitë aty datën 19 nëntor 2026, amo kur bjen që e datë 19 nëntor 2026, thot, jo nuk del, po priteni me dal 2027. Po jo, mo nuk ka shtymje, që tash kom jo kallzu edhe që atë videon tjetër që e kishim pas bo, që i kishim pas që diku 35 sekonda, është e gata 34 që diçka. Okej, shqipone, që shpo muj me pa, që shpo muj me pa, është se edhe logon e pas ka ndru Rockstari, nuk e pas ka më logon e vjetër që e ka pas, po tash e pas ka shumë ma mirë. Që ku ka? Që shqipët e mia, që kjo është që 6.9 milion këtu, normal ko hala ma shumë viewsa, po YouTube ja nuk ja ka qitë krejt se ka glitch edhe që ja ka qitë krejt viewsat. Qëre, shqipët e mia, tash këtu e ka prezentu Rockstari, shqipët e mia, e ka prezentu e CD-jen që shka mu konë. Që shka mu konë CD-ja ku del që? Që kjo është korniza e CD-jës, shqipët e mia, që kur del GTA 6 CD-jen kur ta bleni, që shtu ju vjen. Që shtu keni me pas në foto. He, pesheni aty një helikopter, Lucia me këtë djalin, motoristat, kjo modelja, gangsterat, kerët luksoze, këto krokodili, heista, do me thonë keni me pasën edhe heista, edhe ania këto edhe kjo flamingo, që shqipët e mia, që shtu ka mu konë forma e CD-s, shqipe. Kur del. Ama dhe shumë po më pëlqejnë, shqipët e mia, ngjyra që që ja kanë bo. Për shembull, tu bo e portokall, tana të shku te e kuqja, të shku te e pemta, të shku te e kaltërta, e qështu me radhë. Pre-orders start Jan 25, June 25, do me thonë pre-orders start i bjen pagesën të GTA-jës muni me bo me 25 qershor 2026. Edhe sto bi bjen, edhe një javë zëne, që ashtu bi bjen. Palesa që edhe që sheja ku t'janë një loja që shtu ka mu konë. Edhe shqipët e mia, e pot veç se edhe vetë se shumë palesa njeri ka me ble GTA-n edhe një javë. Ka me ble me miliona njerëz kanë me ble, gati krejt bota kanë me ble. Me lon gati në fakt jo bashkë krejt bota, po qysh ti kenë kushtet, apo den. Edhe po, shqipët e mia, që kjo u konë, do me thonë, një video e shkurt, pi meje, me ju kallëzu se GTA 6 mos prit një matë se ka me pasën shtymje, me 19 nëntor ka me dal komplet loja, plus me 25 qershor muni me ble lojën, me lon gati që kur del, juve ju vjen veç në librari. Po, mas pari, shqipët e mia, më vjen shumë keq për ata që kanë kompjutera, nuk kanë PlayStation. Se mas pari loja del për PlayStation 5, për Xbox Series X edhe S, do me thonë del, e për kompjuter kanë me shty hala. Nuk e di, shqipët e mia, për kompjuter kur del, po që kjo do me thonë, shqipët e mia, ke një sqarim i vogël pi meje, e kini po edhe një edit në fillim që e kom qitë, që e kom marrë pi TikTokit, e qita në fillim videos me po qëfar edite në të bo në për TikTok, që me nëzës janë të prit kejt bota me dalë këta gjashi, ku me disa playera kam i pas, pasha Allahin, shumë kanë me pas. Kështu që, shqipët e mia, jo mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe edhe të me këshyrë se kompjuteri jam a mundët të ma barë lojën që kur del për PC, se unë e kam pa kompjuteri si dopt, e këta gjash që nështë kam me pas grafike shumë atë mirë, me karte grafike shumë atë mirë, do të me punu loja, besoj. Po kështu që, shqipët e mia, që kjo keni video e shkurt pi meje, sot do me thonë që kjo video del me një që tërka ora 5 ose 6 mas dite. Jo, shqipët e mia, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe edhe shihemi videon tjetër, edhe priteni këta gjashtë që ka me dal shumë shpejt. Në 19 nëntor 2026. Shihem.